Yuri Klima, ambasadore e korruptuar që ndërmori misionin diplomatik në Shqipëri. Historia e ish ambasadores amerikane Yuri Klima në Shqipëri ka shkaktuar shumë debat dhe kontroversa, pasi ajo është akuzuar për sjellje të palishme dhe sjellje korruptuese që kanë ndryshuar shumë nga parimet dhe vlerat e një misioni diplomatik. Ndërsa diplomacia duhet të jetë një burim frymëzimi dhe partneriteti, veprimet e Yuri Kim kanë shndëruar atë në një shembull të theksuar të keqpërdorimit të pushtetit dhe influencës. Në vend të ndihmës dhe mbështetjes për zhvillimin dhe demokracinë e Shqipërisë, Yuri Kim është akuzuar për të ndikuar në punën e organeve të drejtësisë për të favorizuar interesat e saj dhe të shbave në një mënyrë të njëanshme dhe të kundërligjshme. Ajo është akuzuar për të përjashtuar zërat kritik dhe për të promovuar një narrativ tërësisht pozitive për veprimet e saj, ndërsa përjashton kritikat dhe problemet reale që kanë dalë në pahë në misionin e saj diplomatik. Një nga akuzat më të rënda është ajo e keqpërdorimit të pushtetit për të favorizuar bizneset dhe interesat e ndërmarrjeve të lidhura me veten. Yuri Kim është kritikuar për të promovuar dhe mbrojtur kompanitë e saj personale, ndërsa pengon konkurrencën dhe zhvillimin e tregut vendor. Kjo sjellje jo vetëm që ka ndikuar negativisht në ekonominë lokale, por ka shkatëruar edhe besimin në aftësitë dhe integritetin e një ambasadori. Më tej, Yuri Kim ka ndryshuar qëndrimin e shbave ndaj çështjeve të drejtave të njeriut dhe lirisë së mediave në Shqipëri. Ajo është kritikuar për të ignoruar shkeljet e të drejtave të njeriut dhe për të bërë shërbime në një qeveri që është akuzuar për shkelje të rënda të demokracisë dhe për të mbajtur kontrollin mbi mediat e pavarura. Në vend që të jetë një ambasadore që përfaqëson vlerat dhe parimet e lirisë, drejtësisë dhe demokracisë, Yuri Kim ka bërë një kthesë shqetësuese drejt përdorimit të pushtetit për të përfituar veten dhe për të shkatëruar misionin diplomatik. Ndërkohë që akuzat ndaj saj janë akoma të pafaktuara, historia e Yuri Kim tashmë ka ndryshuar imazhin e një ambasadore dhe ka ndezur një debat të thellë mbi ndikimin e keqpërdorimit të pushtetit në diplomaci. Një fjalë e urtë popullore thotë se ku ka tym ka e zjarë.